Po prandaj mi prandaj, Edhe më zgjedh më të dobëtën, zgjedh më të fortën e femrave. Nga ata që janë anë dhe kapë. Po e di se kush është. Po, po ti e di kush është tani, pse më? Dhe më ka shumë qejf. Ashtu. Atë kohë kush? Thuj, vetëm kaq. Si e ke emrin? Ke emër të bukur. Për tjera të flasim. E di si e ke emrin. E kam një. Edhe me finesë, jo Jo me kakofoni, me finesë. Ah, bro. Ku kam bërë kakofoni unë? Po jo, femrat bëjnë kakofoni, pa dashje. Unë s'kam bërë kakofoni. Jo, nuk vjen me sa. I për pse me ka gati kakofoni? Ajo fare, po, po, ajo djeg fytyra dhe... E ka gati, më? Se ka arrogancë. Po, po, boni paqe, pa, po, lali, boni paqe, s'do të bëte paqe. E i dolin shtek? S'ka lidhje fare, mund të prishet paqe prapë, nuk e di. Më në 3 sekonda. Po, po, po. Gjërat brenda 3 sekondash, të njëjtën gjë tha dhe ajo. Të dolin shteg ajo. Nuk ishte la, nuk ishte lidhje te te paqja në lidhje me këtu fare. Po i ka jo koleksione nga tjetër kush për Lidhje do bëje këto lidhje? Hmm? Lidhje? Për çfarë? Këtu brenda? Dashuria. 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 Qoftë do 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 lindte diçka. Nuk kam ardhur në fakt për lidhje. Jo. Asnjë s'ka, asnjë edhe edhe ata edhe ata më parë që kanë ardhur s'kan ardhur pa fund. Atë ja kuptoj, ja vetëm. No. Ja pse edhe unë e di që s'ka ardhur. Po qoftë do lindte do qoftë O vlla, në qoftë se lind diçka, ndoshta, më kupton, nuk po, unë nuk po bëj asnjë gjë. Je kufizume, je kufizume, je lirë, je hapur. Po me këmbën. Më fal, më fal. Faleminderit shumë. Ashtu po. Faleminderit. Edhe unë edhe herë. O Lona, edhe unë e di që s'do e bëje, po a je e hapur apo je e lidhur? Domethënë që ta dim pozicionin. Nuk jam detyrimisht e hapur. Më kupton, por të thash jetës nuk i dihet asnjëherë. Por nuk është nuk kam ardhur për atë gjë dhe ai e din, domethënë sepse nuk e kam. Nuk e kam opsion, plus që është edhe kjo perfekt. Unë e kam të vështirë që ke ke ime. Kështu që e di unë që e ke të vështirë. Të ngelet ke kjo. Të ngelet e kjo tani. O, Ti e ke përballë krevatit tat dhe të ka dalë përballë krevatit. E di si na boni? Llafazanët e Shqipnisë. E zot na.